Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot, në lëndën edukat muzikore, do të mësojmë këngën Ty Flamur. Fillimisht, do të bëj një pyetje për ju. A i njini këtë flamur? A i keni parë ndonjëherë? Flamuri kuqezi është flamuri kombëtar i gjithë shqiptarëve kudo që janë. Flamuri ka fushë të kuqe dhe një shqiponj edhe njerë. Flamuri kuqezi është flamuri kombëtar i gjithë shqiptarëve kudo që janë. Flamuri ka fushë të kuqe dhe një shqiponjë dy krenare të zezë në mes. Fusha e kuqe ka domethënien e gjaku që ka ndërdhur para ardhësit tonë. Shqiponja me dy kokë ka domethënien e bashkimit të jugut me veriun që i bashkoi Gjergj Kastrioti Skënderbeu. E kuptua tani se çfarë flamuri është ky, cili është flamuri? Domethënë ky është flamuri kuqezi, është flamuri kombëtar i të gjithë shqiptarëve. Po e dini kush e qëndisi flamurin kombëtar? Keni dëgjuar ndonjëherë? Flamurin kombëtar e qëndisi Marigo Pozia ose Marigona, që ishte gruaja që e qëndisi flamurin në një copë që e kishte bler nga një tregtar. Ajo qëndiste flamurin në mënyrë të fshetë. Këtë flamur, pastaj, ajo ja dha Ismail Qemalit, që ajta ngriste në Vlorë më 28 nëntor 1912. Shikojmë fotografin, shikojmë Marigonën e cila është duke qepur flamurin. Marigona ka qenë një nga gratë më të shquara të Shqipërisë. Ajo shkruante edhe artikuj nga gazetat, shkëmbente letra me miqtë e shumt advetar të shpërndarë në të gjithë botën, e u fliste grave të Vlorës për një Shqipëri të lirë. Po kush e ngriti flamurin kombëtar? E përmendëm edhe pak më lartë. Do me thënë, flamurin kombëtar më 28 nëntor 1912, Ismail Qemali e ngriti flamurin në Vlorë dhe e shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Vazhdojmë tani të lexojmë tekstin e këngës Ty Flamur. Lexojmë strofën e parë. A jeni gati ta lexojmë së bashku? Ty flamur të duam shumë, ti për ne je nën e babë. Për ty gjaku ndërdhim lumë, o flamuri kuq me shkabë. Çfar kuptuat në këtë strofë? Po e doni ju flamurin kuqezi? Flamurin kombëtar. Vazhdojmë strofën e dytë. Kënga e re je han bidet, mbi qytet e fushë e malë, për flamurin e vërtet, për të shtrenjtin ideal. Po ku je han kënga e re? Pra, kënga e re je han mbi det, mbi qytete, mbi fush, mbi mal, e të tjerë. Vazhdojmë ta lexojmë strofën e tretë. Ylli i ri na prin o shok, do të bëhet qielli mirë. Pasëpata për mbi kok, fluturon shqiponje lirë. Po kush na prin në këtë strofë? Çka mendoni ju? Ylli i ri, ashtë. Vazhdojmë strofën tjetër.
Ti qëndron Shqiponi një lirë për mbi shkëmbin arbëror. Këput pranga dhe zingjir, frymëzim na sjell në tokë. Kush qëndron e lirë? Pra qëndron Shqiponia. Tani do të dëgjojmë këngën Ty Flamur. Ty flamur te duam shumë, ti për me i në me bab, për ty qafu dhe mi mu. Këndo, këndo e dhe ti. O flamurin të rekon, në nga e me ke arime, ti në të dhe ku se kanë, për flamurin. Ju pëlqeu kënga? Tani do ta dëgjoni edhe këngën e kënduar nga një nxënëse imja dhe ju do të përpiqeni ta përcjellni këngën, ta përcjellni edhe tekstin edhe ta këndoni së bashku me Denisën. A jeni gati? Fillojmë. Ty flamur të duam shumë, ti për ne e nën e babë, për ty gjaku ndërdhim ljumë, o flamuri kuq me shkabë, kën nga reje o mbi det, mbi qytet e fushë e malë, për flamuri në vërtet, për të shtrejtin ideal. Ylliri në prino shok, do të bëhet qjeli mirë, pas o pata për mbi kok, fluturon Shqiponi e lirë. Ti qëndron Shqiponi e lirë, përmbi shkëmbin arbëror, këput pranga dhe zingjir, frymëzim na sjell në tok, kënga e reje o mbi det, mbi qytet e fushë e malë, për flamurin e vërtet, për të shtrejtin ideal. Ylliri në prino shok, do të bëhet qjeli mirë, pas o pata për mbi kok, fluturon Shqiponi e lirë. Ju lumtë. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra për orën e mësimit nga edukata muzikore. Shpresoj ta keni mësuar këngën Ty Flamur. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!